Shteti paguan qindra milion euro për koncesionet në shëndetësi, por shqiptarët vojnë për marrjen e shërbimeve minimale. Qendrat shëndetësore në shumë fshatra mungojnë ose janë degraduar totalisht. Hemorragjia e mjekëve ka goditur fort qendrat shëndetësore në zonat rurale. Sa qendra shëndetësore funksionojnë në të gjithë vendin? Apo marrin shqiptarët shërbim shëndetësor falas? Si po i varfëron shqiptarët mbulimi i shpenzimeve shëndetësore? Shëndetësia kushton, kushton, nuk është falas, por ofrohet falas kur konceptohet si një e mirë publike, dhe për ta ofruar falas, dikush do ta blej dhe e blen shteti dhe e ofron individëve. Premtimi për shëndetësinë falas e ka përndjekur kryeministri Edi Rama gjatë këtyre 8 viteve. Në fakt, e vërteta është se vendi ynë ka një sistem miks. Kjo do thotë se shëndetësia financohet nga buxheti i shtetit dhe nga të ardhurat e kontributeve shëndetësore. Mendoj se duhet ndarë pjesa e propagandës, që është karakteristike për çdo qeveri, por kryesisht qeveritë e majta përdorin këto propagandëse natyre, me atë thelb të trashëguar të shërbimit shëndetësor në Republikën e Shqipërisë. Pa diskutim që nuk është falas dhe është shumë e shtrenjtë për shqiptarët. Ne kemi të përcaktuar me ligj që 3% e pagës shkon si derdhje kundrejt pagesës për sigurimet shëndetësore, nga kjo 1.7 për gjysmën e paguan punëdhënësi dhe gjysmën e paguan punëmarrësi. Dhe e dyta është elementi i cili lidhet me buxhetimin nga ana e shtetit. Shteti në varësi të kostos që llogaritet për shpenzimet shëndetësore të një banori, ai përcakton edhe se sa është vlera që shteti akordon për këto shërbime mjekësore. Për vitin 2022, buxheti i shëndetësisë është rreth 77 miliard lek. Çdo qytetar shqiptar i punësuar der 3.4% të pagës për kontributet shëndetësore. Me një vëzhgim të shpejtë, kupton se si qëndron e vërteta e shëndetësisë falas. Në shumë zona, jo vetëm që nuk kemi shëndetësi falas, por nuk kemi as akses në shërbimet shëndetësore. Paradoksi qëndron se shpenzimet e qytetarëve nga xhepi për shëndetësinë vazhdojnë e rriten. Sipas organizatës botërore të shëndetësisë, shëndetësia nuk është falas për shqiptarët, madje është burimi kryesor për vështirësitë financiare të popullsisë së vendit. Në një analizë të publikuar në vitin 2020, OBSH deklaron se kostot për të kuruar shtyn drejt varfërisë 8% familjeve shqiptare. Nga ky kontingjent, 12% nuk arrin të plotësojnë as nevojat minimale të ushqyerjes, pikërisht si pasojë e shpenzimeve shëndetësore. Në raportet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, por edhe të raportet të tjera ndërkombëtare, thuhet që shqiptarët paguajnë rreth 50% nga xhepi i tyre për të marrë një shërbim shëndetësor në shërbimet publike. Çka do thotë që është sërish një barrë e madhe ekonomike për qytetarët shqiptar. 1/3 e popullsisë së vendit sot llogaritet e pasiguruar dhe detyrohet të paguajë për çdo gjë. Përveç shërbimit të emergjencës, vizitave te mjekët e familjes dhe check-upit, por në realitet, shëndetësia nuk është falas as për të siguruarit. Nëse neve do quajmë një shërbim falas, do thotë që neve nuk paguajmë për atë shërbim. Nëse shkojmë në një qendër humanitare dhe marrim një shërbim ose marrim një ndihmë për të cilën neve nuk paguajmë, atëherë kjo quhet një ndihmë falas. Nëse në rastin e shërbimeve shëndetësore, ne vërtet nuk paguajmë kur shkojmë në spital ose kur shkojmë në qendrat shëndetësore, në ambulancë dhe me radhë, por neve kemi parapaguar paraprakisht, për arsye se neve kemi paguar për sigurime shëndetësore që kemi thënë, dhe njëkohësisht i gjithë sistemi që paguan të gjithë shpenzimet për sigurime shoqërore dhe shëndetësore nga ana e shtetit janë në bazën e taksave dhe tatimeve që ai mbledh tek qytetarët. Çdo shqiptar paguan mesatarisht 4.500 lek në vit nga xhepi, ku barnat përbëjnë koston kryesore, ndjekur nga kujdesi spitalor, ai jo spitalor, teste diagnostifikuese, si edhe kujdesi dentar. Këto pagesa nga xhepi sipas OBSH janë në rritje nga viti në vit.
Ndërkohë që edhe Instat deklaron rritje të shpenzimeve për shëndetësinë. Sa i përket kostove spitalore, vitin 2020, kostot mesatare për një të shtruar në Spitalin e Traumës përllogaritet 99.050 lekë. Ky është institucioni me kosto mesatare më të lartë. Ndërkohë, për të shtruar në një spital të nivelit rajonal, kosto mesatare është rreth 82.700 lekë, ndjekur nga Spitali Universitar me 61.030 lekë. Këto janë kosto të përllogaritura për mbulim nga Fondi Kujdesit të Detyrueshëm Shëndetësor dhe nuk referojnë kostot e tjera për spitalizimin që mbulohen privatisht nga individët. Nëse do marrim dhe do të mbështetemi të dhënave zyrtare që vijnë nga Instat, në vitin 2019 të shpenzime për një familje me rreth 4 vete kanë qenë rreth 3.500 lekë të reja, ndërkohë që në vitin 2020 kjo vlerë ka ardhur duke u rritur rreth 4.500 lekë të reja, duke zënë rreth 5.4% të volumit të gjithë shpenzimeve që ka ky buxheti i një familje shqiptare. Ky sistem që të orienton drejt pagesave shtesë, sipas OBSH, bën që 1 në 5 persona të shtyjnë apo të kërkojnë kujdesin shëndetësor kur ka nevojë. Ky raport bëhet më shqetësues për familjet më të varfra, që nëse nuk arrijnë të gjejnë borxh, nuk mund të marrin mjekim. Ka nevojë të kishim një treg të shëndetit. Për fat keq në 10 vite kjo nuk ka ndodhur, për më tepër që edhe disa masa gjysmake që u morën në periudhën e pandemisë, e cila është ende prezent, përsëri nuk reflektuan në uljen e kostos kësaj pandemie tek qytetarët. Në pamundësinë e qeverive për të investuar në infrastrukturën shëndetësore dhe në shërbimet shëndetësore, nisën të përdoren koncesionet. Si gjetje, jo nuk mund të konsiderohet e gabuar. Problemi qëndron se si janë dhënë koncesionet, kujt janë dhënë dhe sa kanë realizuar qëllimin për të cilin u dhanë. Ajo çfarë ne kemi konstatuar si shoqëri civile është gabim fakti që këto koncesione nuk janë monitoruar siç duhet, shërbimi i tyre ndaj pacientëve nuk ka qenë dhe aq cilësor dhe gjithashtu kanë qenë miliona të hedhura kot për shërbime të cilat nuk janë kryer në fakt nga koncesionarët por paratë e tyre janë marrë. Në sistemin e shëndetësisë janë dhënë 4 shërbime me koncesion. Bëhet fjalë për check-up, hemodializën, sterilizimin e pajisjeve mjekësore dhe laboratorët. Që nga viti 2015, llogariten më shumë se 140 milion euro që buxheti i shtetit ka paguar për koncesionet në shëndetësi. Këto janë koncesione që kanë edhe një barë të madhe ku i bie 23% e totalit të koncesioneve në shëndetësi. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave, niveli më i lartë i financimit të 3 koncesioneve të para u arrit në vitin 2019 me 3.8 miliard lekë, ose rreth 31 milion euro. Për vitin 2020, pas pandemisë, financat e kanë rishikuar buxhetin me ulje dhe pagesat totale parashikohen në total 2.8 miliard lekë, ose 25% më pak se në vitin 2019. Në pjesën e dytë të vitit 2020, filloi zbatimi i koncesionit 4, atij të laboratorëve, për të cilin janë parashikuar 400 milion lekë. 4 koncesionet janë parashikuar për një periudhë 10 vjeçare, me një shumë totale prej 45.5 miliard lekësh, ose rreth 370 milion euro. Mazhoranca e Maj që erdhi në pushtet në 2013 e filloi politikën e koncesioneve në shëndetësi pikërisht me idenë që përmes kësaj situate do zgjidhte problematika të shëndetësisë cilësore falas ose cilësisë së shëndetësisë publike, e cila ofron shërbim më të gjerë dhe më të mirë. Por ajo çka shohim në vitet që pasojnë është që kostot për këto kontrata koncesionare janë të larta, shpesh herë mënyra se si janë për kontraktimet ka pasur dhe risk të lartë që lidhet mbi të gjitha me studimet që janë bërë për kostot, me mënyrën se si janë analizuar asete publike të cilat më pas transferoheshin në këtë PPP apo në këtë partneritet publik-privat, por mbi të gjitha integriteti i atyre kompanive të cilat u bën pjesë e angazhimit për një kontratë të karakterit koncesionar. Por këto koncesione kanë patur shumë kontestime si nga ekspertë të shëndetësisë, ashtu edhe nga institucionet. Kontrolli i lartë i shtetit ka gjetur shkelje në këto kontrata, si dhe ka kërkuar nisjen e hetimeve për zyrtarët e përfshirë. Pajisjet, facilitetet, godinat dhe pagat e personelit mbulohen nga buxheti. Mbulohen nga buxheti i shtetit edhe kur transferohen tek privati, sepse thjesht përdoren po të njëjtat burime, por me ndryshimin që shndërrohet në biznes. Disa nga kontraktorët, pjesërisht ose plotësisht, vinin edhe nga regjistra tregtar, ku kontraktori, kompania regjistrohet në formë shell apo guack. Pra nuk kemi mundësi të shohim kush është drejt për drejt kontraktori i kësaj kompanie.
kompania apo pronari i kësaj kompanie. Nga ana tjetër, duke mos bërë kontrollin, nuk e kuptuam nëse ishte një interes i drejt për drejt klientelist apo kishte interesa të cilat të lidheshin vërtet me shëndetësinë. Koha me cilën u vlerësuan procedurat ishte një kohë shumë e shkurtër dhe në ndonjë rast kishim dhe problematika që megjithëse autoritetet shtetërore morën kompani apo morën entitete për t'i konsultuar gjatë procedurës së kontraktimit, në fund nuk u morën në konsiderat. Tani, le të shohim se çfarë ndodhi me këto kontrata gjatë viteve të pandemisë 2020-2021. Ato kanë marrë në total 4.8 miliard lek, ose rreth 40 milionë euro sipas Fondit Kujdesit Shëndetësor. Pavarësisht emergjencës së shkaktuar nga pandemia, Ministria e Shëndetësisë njoftoi se kontratat koncesionare të sterilizimit të instrumentave kirurgjikal dhe hemodializës do të vijonin funksionimin normalisht. Ndërkohë që koncencioni për kontrollin shëndetësor bazë, i njohur si check-up, u pezullua përkohësisht, duke aktivizuar klauzolën kontraktuale të ashtu quajturës forcës madhore. Çfarë është dhënë me koncesion ka një vlerë kontraktore të angazhuar dhe vetëm arbitrazhi mund të bëjë një ndërprerje apo një rishikim të vlerës. Këto koncesione, një pjesë e tyre në momentin që ka pasur një situatë të emergjencës, për shkak të fatkeqësisë ose për shkak të situatës ndërkombëtare të pandemisë, kanë pasur momente të pezullimit. Por kjo nuk do të thotë që koncesionarit, pra privatit, nuk i mbulohen shpenzimet e tij dhe nuk i adresohen nevojat e tij për ta zbatuar objektin e kontratës. Por pavarësisht pezullimit kontratës, në katërmujorin e parë të 2020-s, kompanisë koncesionare të kontrollit shëndetësor bazë ju transferuan 352 milion lek nga buxheti i shtetit, shumë që likuidonte kontrollet e kryera në 2 muajt e fundit të 2019-s. Ndonse rastet e diagnostikuara me COVID-19 ishin në rritje, në shtator 2020, Ministria e Shëndetësisë vendosi të riaktivizonte koncesionin e check-up. Edhe pse shërbimi u ofrua për pak ditë, nxori në pas sipas KLSH-s problematikën e pagesës për shërbime të pakryera ndaj kompanisë koncesionare. Tani po na japin këto rezultate që edhe kur shërbimet nuk merren, shërbimet paguhen. Kjo do ndodh me gjithë koncesionet. Nuk ka burr shteti, jurist, avokat, ministër, që atë që ka i është dhënë në defekt apo në një situatë të rregullt, me një detyrim kontraktor, koncesionar apo partneriteti publik-privat, një autoriteti privat, t'ja marrë dhe t'ja kthej mbrapsht autoritetit shtetëror. Koncesionet janë lek të ngrira në favor të atij të cilit i ke dhënë të drejtën koncesionare. Referuar auditimit, në total, nga këto pagesa, evidentohen 2127 raste në shumën 3.9 milion lek, të cilat janë paguar për shërbim të pakryer. Sipas për llogaritjeve të kryera, pagesat e FSDKSH-s për punë të pakryer nga viti 2015 deri në vitin 2019 ndaj kompanisë në fjalë, kapin vlerën 930 milion lek, ose 7.6 milion euro. Vetë kontrolli i lartë i shtetit ka nxjerrë që shërbimi i koncesionit të kontrollit bazë janë diku të 7.6 milion euro të dhëna për shërbime të cilat nuk janë kryer nga koncesionari. Përmendoni sa paradoksale është fakti që jepen miliona euro për shërbimet që nuk kryen një kompanie private, të cilat përfitojnë vetëm disa individ miliona euro nga taksat tona, ndërkohë që ne kemi mungesë totale të theksuar për shërbime bazike, për shërbime jetike. Ngjashëm me koncesionin e check-up, pagesa për shërbime të paofruara konstatohen edhe për koncesionin e hemodializës. Sipas KLSH-s, gjatë vitit 2020, numërohen 3654 seanca dialize të paralizuara, për të cilat kompania është paguar nga fondet publike. Në total, efekti financimit të shërbimit të pakryer që në vitin 2016 e deri në fund të vitit 2020 vlerësohet në shumën 352 milion lek. Janë dhënë diku te 3654 raste të cilat nuk janë kryer por janë rimbursuar nga buxheti ynë. Pra të gjitha këto janë abuzime të theksuara dhe keq menaxhime të parave publike, të cilat pengojnë ose më saktë pacientëve nuk marrin atë çfarë ju duhet në të vërtetë në sistemin shëndetësor. Investimet në shëndetësi kryesisht janë përqendruar në Tiranë. Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza
është kthyer në pritjen e pjesës dërmuese të pacientëve. Edhe pse janë bërë përpjekje në disa raste për të zbutur këtë fenomen, ende nuk konstatohet asnjë ndryshim. Vijojmë të kemi mungesa të theksuara të personelit shëndetësor, si dhe mungesës të infrastrukturës në rrethe. Këto dy faktorë bëjnë që pacientët në zonat rurale mos të marrin shërbime të mirëfillta. Nëse shkon për shembull në spitalin e Tepelenës e i thotë shko në Gjirokastër, dhe në Gjirokastër thotë shko në Tiranë, atëherë kjo tregon në këtë rast edhe për mungesat e thelluar që ka së pari të stafit mjekësor dhe më pas të tërësisë të gjithë pjesës shoqëruese. Nëse ne nuk e ofrojmë qytetarit atë çka e ka detyrë shteti t'i ofrojë, mbrojtjen e shëndetit të tij, e cila lidhet drejt për drejt me një gjë shumë të madhe që është siguria kombëtare, atëherë do thotë që neve nuk i kemi ofruar minimalisht mbrojtjen e jetës së tij, dhe kjo e bën që ai mos marrë një shërbim dhe që është ajo pjesa e cënimit të dinjitetit të tij. Top Story, për të sjellë një panoramë sa më reale të situatës, ka udhëtuar në disa zona rurale të vendit. Kjo është një hartë e të gjithë fshatrave ku kemi shkuar. Fillimisht kemi udhëtuar drejt periferisë së kryeqytetit, në njësinë e Baldushkut. Kjo njësi administrative ka në përbërjen e saj 14 fshatra. Vetëm 16 kilometra larg Tiranës ndodhet fshati Koçaj. Kjo që jeni duke parë është ambulanca e fshatit. Ajo është jashtë funksionit. Ky banor i fshatit Koçaj na tregon për vështirësitë që asin. Një të sëmuri do t'i duan rreth 4 kilometra që të dalë fillimisht në rrugën e shtruar e më pas të shkojë te një mjek familje. Smorët i riu, makinës Tiranë. Do dalin deri fund asfaltit. Janë 30 kilometra. Nga kënej që vinë me çantën krahë, njerëz smorë me fëmijë. Ka vite që flitet për rrugën, po asgjë s'po bëjnë. Vjeni kohë fushate, hullinim i 2-3 metër kub materiale të sa me i millësytave. Sa banor mund të ketë fshati juaj, fshati Koçaj? Fshati Koçaj ka 220 banor. Ka kuja këtu lagje sipër, është akoma më shumë. Mëtej Sabriu, në rrëfense të njëjtin fat, kanë edhe banorët e disa fshatrave të tjerë. Mungesa e ambulancave dhe personelit shëndetësor i detyron që t'i drejtohen kryeqytetit për të marrë shërbime. Janë 2 fshatra tjera, 3 sipër. Shalqinsi, Mihajsi, Luga, ato bile komunikojnë më tepër me nese, e kanë vështirë me shku në Buzhit. Në fshatin Vesi, po në Baldushk, nuk ka fare ambulancë. Banorët kujtojnë se në vitet e diktaturës, pranë kësaj ndërtese ka qenë edhe qendra shëndetësore. Ajo është amortizuar dhe është rrëzuar me kalimin e viteve. Tani nuk ka asnjë gjurmë prej saj. Ndërkohë që edhe banorët e këtij fshati ju duhet të udhtojnë rreth 3 kilometra për të konsultuar me një mjek të përgjithshëm. Shem kohë ku këtu demokracia. Tash shkojmë në Mustafa Koç. Aty është doktori i përgjithshëm. Po sa larg e keni? Pa, 3 kilometra. Rrugëtimi ynë vijon drejt Elbasanit. Fshati që jeni duke parë në këto pamje është Hajdaran. Ambulanca e këtij fshati ka disa vite që ka dalë jashtë funksionit. Ajo është lënë të degradohet plotësisht. Dikush i ka marrë dyert e dritaret. Muret janë prishur. Brenda nuk gjendet asnjë pajisje. Në vend 2-3 vjetë, se zrijet në funksion. Si që pata dhe që ishte shkatruar. Dy fshatra ati e mbjeden. Po si nuk du të ishte më mirë, këtu në lagjet, në rjetë që këtej një smush shkona dhe rjetë e punë.
Fshati i radhës ku ndalëm është Dragostunja e rrethit të Librazhdit. Ambulanca e këtij fshati duket e rregullt, por ajo qëndron gjithkohën e kyçur dhe banorët nuk mund të marrin shërbim. Investimi është bërë nga donatorë të huaj. Shërbimi shëndetësor parësor është më i dobti në vendin tonë. Kjo për arsye që nuk flasim vetëm për infrastrukturën, që në fakt kanë filluar disa qendra të kenë një infrastrukturë më të mirë në mure dhe në imazh, por sa i takon pastaj shërbimit, sa i takon imazhërisë të tyre, aparaturave, lën shumë për të dëshiruar. Por ajo çfarë është akoma më problematike është mungesa e stafit shëndetësor. Pra në nishën shëndetësore ku nuk ka një mjek specialist, ku nuk ka staf të dedikuar sipas patologjive të ndryshme, atëherë mund të themi që kjo qendër shëndetësore nuk e kryen funksionin e saj ndaj qytetarëve. Disa kilometra më larg ndodhet fshati Qukës. Në anë të rrugës gjendet qendra shëndetësore e këtij fshati, e cila ju shërben rreth 9.000 banorëve. Jashtë kamerës, drejtori i kësaj qendre pohon se ka nevojë për investime. Tani do të shohim nga afër gjendje në disa fshatra të përrejnjësit. Ndalesën e parë e bëm në fshatin Katjel. Në këtë fshat na ra në sy gjallëria që sillnin fëmijët. Shkolla e tyre ishte shumë afër me ambulancën e fshatit. Kjo ambulancë është rregulluar vite më parë nga donatorë të huaj, ndërsa sot është në këtë gjendje që shihni. Ky është një ndër fshatat më të mëdhenj dhe mbuloi 2024 banor. Godina ka nevojë për rikonstruksion në masën e lyrjeve, nga jashtë ka nevojë për lyrje dhe për riparime që kanë kohë që s'janë bërë, dhe ne kemi nevojë për pajisje, për kartotek, me këto dollape që kur i kemi, s'kemi zëvendësuar, kurse gjërat e tjera i kemi. Njëke e familjes shprehet se edhe pse ndërtesa ka nevojë për rregullime, banorët i marrin shërbimet bazë. Tu ofrohet shërbimi i vizitës për pacientët kronik, i vizitës dhe ndjekjes dhe vaksinimit të fëmijëve nga 0 deri në 18 vjeç, i ndjekjes dhe vizitave të gruas shtatzan dhe shërbimet të rekomandimeve siç janë ofruar tani dhe mjekime, injeksione, ka që kryet në një ambulancë. Unë me modesti e them që kam ambulancën më të mirë. Dhe përsa i përket shërbimit, që të ngroja, që është e domosdoshme, të akomodimit, të krevatit, të këto, unë të gjitha i kam. Edhe për kryen e serumeve, edhe për të vizitës, edhe për mbajtjen e pacientit 2-3 orë, unë e kam kushet sepse kam në të dyja dhomat krevate. 2 krevat gjendeshin vërtet në këtë ambulancë. Por ajo që na ra në sy, ishte fakti se krevatët ishin të mbuluar me batanie. Kjo mund të duket normale, por jo për një qendër shëndetësore ku çdo ditë ulen apo shtrihen 10 persona. Kjo përbën një situatë delikate sa i takon respektimit të rregullave higjieno-sanitare. Shqetësim që është edhe më evident në kohë pandemie. Duhet ishte rekonstruktuar, jo bilemi kjo ka qenë shkollë e vjetër. U kthyen në qendër shëndetësore. Për gracie. Që atje është e mbaruar. Vetëm tikulla ka, se për poshtë është krunda e tarë. Për në mikun e kemi, s'kemi të lashe për mike, për infermire. Ne vetëm kjo objekti është kryesori. Se ja ku jarë këta. Për këta fëmijë po punohet, po përse po punohet. Fshati 600 shtëpi me një ambulancë të këtillë. Fshatrat Urak dhe Kotodesh kanë rreth 1920 banorë. Njëke familje për këta banor është Aleksandra Alla. Ambulanca që jeni duke parë i përket fshatit Urak. Ajo është e amortizuar. Duket se investimet aty kanë munguar prej kohësh.
Ne mundohemi që edhe me këto kushte sipas mundësive ta kryejmë shërbimin ton denjësisht, por që sa më të mira të jenë kushtet si për ne dhe për pacientët, normalisht që do jetë shërbimi më i mirë për ta. Tani le të shohim se çfarë na tregojnë të dhënat zyrtare sa i përket mbulimit të vendit me shërbim shëndetësor. Referuar të dhënave të Instat për vitin 2020, kemi 413 qendra shëndetësore në total dhe 46 poliklinika në të gjithë vendin, numër i cili nuk ka ndryshuar që prej vitit 2016. Numri i ambulancave për periudhën në fjalë është 2037, ose 22 ambulanca më pak, krahasuar me vitin 2019. Për vitin 2020, janë shënuar mbi 7 milion vizitat e mjeku. Mesatarisht, një person ka patur 2.6 kontakte në vit, të kryera në të gjithë qendrat shëndetësore, poliklinika dhe ambulanca. Numri i vizitave ka patur një rënje prej 3.9% krahasuar me vitin 2019. Duke analizuar të dhënat, bie në sy një ulje numri të vizitave për shkak të masave të marra në kuadër të pandemisë COVID-19. Rënja më e madhe është e femrat mbi 35 vjeç të depistuara me kancer gjiri. Vetëm 22% nga 80% që është targeti vjetor kanë kryer një vizitë mjeku. Gjithashtu rënje konstatohet edhe në përqindjen e pacientëve të regjistruar që janë vizituar për herë të parë nga personeli shëndetësor. Në të njëjtën kohë, ulje ka patur edhe në vlerën e rimbursimit për pacientë sipas diagnozave. Këta janë disa tregues që na orientojnë për të kuptuar cilësinë e shërbimeve që marrin pacientët shqiptar. Mungesa e infrastrukturës shëndetësore, mungesa e personelit, kështu edhe pandemin ka bërë që shqiptarët të mos kenë qasje cilësore në shërbimet shëndetësore. Gjatë pandemisë ne realizuam një monitorim në 11 spitale rajonale për të parë sa kapacitete kanë ato, sidomos për të pritur pacient në kushte pandemie. Është për të ardhur keq, por në fakt vetëm spitali Durrësit kishte mjek specialist mjaftueshëm ose thënë ndryshe në kushte optimale, por kishte spitale të tjera rajonale të cilët ju mungonin në mënyrë të theksuar mjekët specialist. Për shembull, spitali Kukësit dhe Gjirokastrës nuk kishin mjek infeksionist. Spitali Beratët, Dibrës dhe Gjirokastrës nuk kishin mjek reanimator. Mjek reanimator i cili ishte mjeku më i domosdoshëm dhe jetik për një pacient i cili vuante nga Covidi dhe që kishte nevojë për shërbim 24 orë nga një mjek reanimator. Pra e kuptoni se sa të brishta janë strukturat tona spitalore për të pritur pacientë të cilët vuajnë sëmundje si Covidi, por edhe sëmundje të tjera të cilat janë jetike për njerëzit. Buxheti 2018 do të financojë një prej programeve më të rëndësishme të kujdesit parësor, programin e rindërtimit dhe rehabilitimit të 300 qendrave shëndetësore në 4 vite, duke filluar pikërisht në 2018, me financimin e 80 qendrave shëndetësore dhe ambulancave në gjithë territorin, si dhe duke rikthyer vëmendjen tek fuqizimi i shërbimit parësor dhe mjekut familjes. Nëse i referohemi atyre çfarë duket në terren dhe dokumenteve, ky premtim duket ende larg, pavarësisht se përmirësimi i infrastrukturës shëndetësore ka qenë objektiv prej vitesh. Edhe në buxhetin e shëndetësisë për vitin 2022, infrastruktura është një zë i rëndësishëm. Le të zgjerojmë edhe më tej hartën e vazhdimit ton për të kuptuar më mirë gjendjen e infrastrukturës shëndetësore në skajet e vendit. Kjo është ambulanca në fshatin Gorre. Ajo ndodhet në anë të autostradës Lushnjë-Fier. Godina ka shërbyer për banorët e 7 fshatrave. Këto pamje i përkasin katit të dytë të ndërtesës, që dikur ka shërbyer si maternitet. Sot është lënë në mëshirë të fatit. Nuk ka dyer dhe dritare, ndërsa muret janë shembur. Shiu që bie jashtë deporton edhe brenda. Me keqja është se gjithë lagështira kalon edhe në katin e parë.
Banorëve të 7 fshatrave ju duhet që të vinë këtu dhe të marrin shërbim. Muret dhe tavanët bien her pas here nga lagështia. Në gjendje më të mjeruar është kjo ambulancë. Ajo ndodhet në fshatin Peshtan i vogël i rrethit të Fierit. Kjo godin më parë ka shërbyer si dyqan, më pas u kthye në ambulancë. Ja, ju e shikoni vetë si është gjendje, tavani është komplet i ren, lagështi, jemi me fëmijë të vegjël, ku t'i bjem këtu ja? Këtu s'ka asnjë gjë. Kushtet janë në rrëzim fare. Detyrohemi të çojmë fëmijët në Fier, në Levan, po na pranuan dhe atje se na thonë se keni mjek në familjes, ne s'kemi asgjë këtu. Ne s'kemi ambulancën rreth parë, jo të kemi mjek. Tavani kësaj godine po shkërmoqet dita ditës. Një pjesë e tij i ka rënë infermieres gjatë kohës që ka qenë duke punuar. Banorët ankohen se në fshatin e tyre nuk ka as shërbim shëndetësor dhe as shkollë. Për çdo problem, ata duhet i drejtohen qytetit të Fierit. Doktoresh s'kemi. E njerë të martave që vinë të zvin fare ta që si ishte pensioniste, shi e shkroj. Sa i ku doktoresh a ra tavani. Sa pa tjetë i ra i fermieres duke shkrojtu në tavolinën ti. As banj, as ato të durën që do ajo ambulanza, kemi nevoj dhe 1000 lekë të aji përgjithshme. Që shërbimi do marë? Po na dha na një gjilpevi me bëjmë. Në karen tavanën në kokë, në karen. Anës së rrugës për në Berat, gjendet fshati Çuka Siri. Edhe këtu ambulanca e fshatit lë shumë për të dëshiruar. Lagështira shihet gjithandej. Tualeti nuk funksionon. Por, ajo që na frymëzon dhe na jep shpresë për të ardhmen, është kjo infermiere e re që i shërben fshatit. Pasi mbaroi studimet e larta dhe punoi një vit në Tiranë, vendosi të kthehet në fshatin e lindjes. Së bashku me babain e saj, ka pastruar ferrat që rrethonin ambulancën dhe ka investuar për rikonstruksionin e saj. Jam rikthyer në vendlindje. Kam dashur që edhe punën mos ta le pas dore, sepse e pëlqej zanatin tim, se kam edhe të trashëguar si zanat, kam pas gjyshin. Edhe direkt kam aplikuar në portalin e infermierit për mjekësi, edhe kam fituar vendin këtu. Që ku kam ardhur këtu, kushtet nuk më kam pëlqyer fare. Qendra shëndetësore ishte mbuluar nga ferrat, edhe unë kam arritur vetë nga të ardhurat e mia që ta rregulloj sa do pak brenda mundësive, e kam pastruar, i kam rregulluar pjesën e rrugës, edhe disa kushte minimale, siç është uji dhe drita. Pjesa e lagështirës këtu në fakt është shumë e madhe, sepse edhe myku gjithashtu vazhdon të jetë po njësoj si lagështira. Jam munduar të izoloj soletën lart, sepse kur bie shi këtu pikon dhe mbushet me ujë. Por nuk kam funksionuar sepse është e dëmtuar shumë dhe duhet se s'bën që të ribehet çatia, se ndryshe nuk ja del. Në fshatin Stajk të njësisë administrative Bushat, janë 2300 banorë që ka nevojë për shërbime shëndetësore. Kjo është ambulanca e fshatit. Nuk mbahet mend se kur kanë qenë investimet e fundit që janë bërë këtu. Ana është infermierja që ka 40 vjet që ju shërben banorëve të zonës. Ajo thotë se së bashku me kolegët e saj blejnë vetë bazën materiale të urgjencës për t'i ardhur në ndihmë njerëzve. Në ambulancën tonë, si staf, si shërbejmë këto, jena 4 persona, doktore 3 infermier, kemi 2300 banorë. Sa vite vjeni që puna? 14 vjetë. Për bazë materiale, ka nevojë, për furnizim ilaçesh. Jo, blim vetë.
Urgjencën, po. Shumë djetra, krejt djetra, që murët, krejt gropa. Disa herë kanë ardhur dhe me ba preventivi që të në me ba 3, asistancë sa ba. Si se mgroje, fare. Bazë materiale pak, kushet për ishin e vetë. Mas në të shtatë, kara, në punojmë me shpirt. Darim orar pa orar dhe natën, ku të kenë nevoj. Sa i titës vjen për qefë, ku ka halë del. Në kërkojnë ne. Duke udhëtuar drejt Pukës, na ra në sy fshati Kërthpol. Ai gjendej disa kilometra larg rrugës kryesore. Në mes të një fushe, pak metra larg shtëpive të fshatit, gjendet kjo qendër shëndetësore. Ajo është një ndërtim i komunizmit, por vazhdon të mbahet në këmbë. Në shumicën e zonave rurale, ku kishte një kish apo xhami, në afërsi kishte edhe një ambulancë. Ambulancat të tilla ishin të ndërtuara nga donatorë të huaj. Problemi i banorëve ishte se ata nuk merrnin shërbim shëndetësor për shkak të mungesës së personelit. Një plagë kjo e shëndetësisë shqiptare, me të cilën po përballet vitet e fundit. Nëse e shikojmë nga jashtë duke sikur është vetëm paga ajo është cila i largon, por në vërtetë një element themeltar janë kushtet të ofrohet pjesa e punës. Mund të themi që ka nevoja emergjente për shtimin e mjekëve specialist, por ndoshta një strategji tjetër ku mund të ndjek vendi ynë mund të ishte rikthimi i mjekëve të larguar nëpërmjet bonuseve të tyre, nëpërmjet mekanizmave të cilët mund t'i stimulojnë. Nëse i referohemi programit buxhetor afatmesëm, do të shohim se për vitin 2022 nuk është parashikuar ndërtimi asnjë qendre shëndetësore. Ndryshe nga ajo që ishte parashikuar në vitin 2021. Sipas treguesve, atë vit ishte planifikuar ndërtimi i 106 qendrave shëndetësore. Gjatë viteve 2023-2024 nuk është parashikuar ndërtimi i asnjë qendre shëndetësore, pavarësisht nevojave imediate që ne kemi zbuluar në këtë dokumentar. Njerëzit janë të dëzuar, edhe mjekët që është figura ma humane e shoqërisë sotme. Paradite punon në punë shteti dhe pas ditet orienton të klinika e tij, kuptohet që marrja me dinjitet e shërbimeve është larg se qeni e tillë, larg se qeni normale. Në vitin 2022, planifikohet rreth 8.8 miliard lekë për shërbimet e kujdesit parësor, ose 18% e fondeve të planifikuara për programet e shëndetësisë. Gjatë kësaj periudhe, programet me trend vazhdueshëm rritës janë shërbimi kujdesit dytësor, ku shpenzimet kanë ardhur në rritje vit pas viti. Shërbimet e kujdesit parësor në 2 vitet e para ka rezultuar me rritje. Konkretisht, në planin e 2021-shit, rritja ka qenë më e madhe, duke qenë se ndikimi i pandemisë u përfshi për herë të parë në planifikimin e buxhetit. Ndërsa në vitin 2022 shënohet një rënje e ndjeshme e shpenzimeve për këtë program. Le të shohim se sa ka qenë fatura e shëndetësisë për periudhën e pandemisë. Për këtë duhet që të shohim shpenzimet e sektorit të shëndetësisë, rimbursimet përmes fondit dhe blerjet e drejtë për drejta. Të ndalemi në mënyrën se si janë kryer tenderimet. A janë karakterizuar ato nga defektet të procedurës dhe a kanë qenë eficiente? Procedura e parë me të cilën u fillua dhe kemi 15 raste tenderimesh, është procedura që u bë për të garantuar përmes një procedure sekrete për shkak të interesave thelbësore të shtetit. Kjo ishte mënyra më e gabuar për ta filluar kontraktimin për shkak të pandemisë, sepse përmes kësaj procedure jo vetëm që u thirrën ata klientë të cilët ishin të identifikuar, por nuk u bë mundur të ketë transparencë, eficiencë dhe mbi të gjitha nuk u bë mundur që të thirreshin dhe të identifikoheshin edhe operatorë të rinj në këtë tregun që po ndryshonte. Një element tjetër që shoqëroi kontraktimet është ai përmes garës. Por edhe këto procedura janë karakterizuar nga defekte të mëdha, për të cilat ka patur dhe referime në SPAK. Janë procedura negocimesh, janë procedura që edhe kur bëhen të hapura kemi vetëm një kontraktor në garë, ose kemi skualifikim të kompanisë tjetër që sjell një ofertë ekonomike më të mirë, për arsyeën e vetme sepse ka një absurditet ndoshta edhe në vlerësim ose një situatë deri diku edhe të dyshim në mënyrën se si skualifikohet. Rasti i tretë janë kontraktimet për vaksinat. Deri në muajin shtator, përmes atyre që janë cilësuar si kontrata sekrete shtetërore, janë paguar $30 milion.
Ne nuk e dim se kush janë termat të kontratës, kush është pjesa e kushtit për furnizimin tregtar, kush janë afatet dhe detyrimet për rinovim të kësaj kontrate edhe në momentin që vendet mund mos kenë emergjenca për këtë kontratë. Por mbi të gjitha nuk dim nëse kontratat kanë dhe nën kontraktor apo kanë edhe një palë të tretë e cila merr komisione për garantimin e kësaj kontrate. Dhe na rezulton që të paktën me 4 kontratat e para vlera ishte vlera e kontraktimit ose vlera për të cilën qeveria shqiptare angazhohej ishte ke $30 milion. Ndërkohë me kontratat e tjera kjo vlerë mund të shkojë edhe më lart. Ndërkohë që në pjesën më të madhe të rasteve, kontratat që janë fituar janë po aq sa vlera e fondit limit. Në përgjithësi, buxheti i shëndetësisë në vendin tonë është rreth 3% e produktit të brendshëm bruto. Kjo përqindje është më e ulët se vendet e rajonit, që kanë buxhetin e shëndetësisë rreth 5% të PPB-s. Po ta krahasojmë me vendet e tjera të rajonit, është minimumi 2 fish ose 3 fish më pak. Edhe Serbia e ka 6% të GDP-s, ne lëm pas vetëm Kosovën me një GDP kaq të ulët sa i takon shëndetësisë. Pastaj po ta krahasosh me normat e vendeve evropiane, është akoma shumë herë më ulët, ndoshta edhe 5 fish më pak se sa vendet të tjera. Duke filluar që te ky fakt, kemi të bëjmë me një shëndetësi jashtëzakonisht as pak cilësore ndaj pacientëve dhe kjo bie drejt për drejt në kurisë të tyre. Kësaj pastaj shtohen edhe problematika të tjera si keq menaxhimi, abuzimi, korrupsioni, ku të gjitha këto komponent bien pikërisht në kurisë të shërbimit ndaj pacientëve. Nëse krahasojmë Shqipërinë me vendet e Europës, ndeku është edhe më i madh. Në indeksin e shëndetit konsumator të publikuar në 2019, Shqipëria renditet në vendin e fundit. Në listën me 35 shtete europiane, vendi ynë ka mundur të sigurojë vetëm 544 pikë, duke u pozicionuar në vendin e fundit. Sipas raportit të Health Consumer Powerhouse, vendi ka ecuri të mirë në aksesin e shërbimeve. Kjo do thotë që qytetarët kanë një kohë më të ulët pritje për të marrë një shërbim se vendet e tjera. Indeksi është një mënyrë për të matur se në çfarë mase, secili nga 35 vendet përmbush pritshmëritë e një shëndeti shëndetësor të mirë dhe të orientuar drejt konsumatorëve. Shqipëria paraqitet e fundit në rajon për këtë indeks, pas Kroacisë, Malit të Zi, Maqedonisë. Shqipëria, së bashku me Bullgarinë dhe Rumaninë, janë 3 vende në Europë që po vuajnë nga një strukturë shëndetësore vjetruar, me një raport të lartë dhe të kushtueshëm të kujdesit spitalor ndaj pacientit në krahasim me shërbimin jashtë spitalit. Në këtë dokumentar, e sollëm nga afër një realitet që ekziston përtej videove të gatshme që shpërndahen në rrjetet sociale të institucioneve dhe titullarëve. Degradimi i qendrave shëndetësore dhe mungesa e shërbimeve janë vetëm një anë e medaljes. Largimi i mjekëve, keq menaxhimi i fondeve publike, korrupsioni dhe një sër faktorësh të tjerë bëjnë që shqiptarët të mos trajtohen me dinjitet.